duhet ta dini që kush me bërësi për të hy në rrugën e politikës nuk hyn në një rrugë të shtruar, nuk hyn në një rrugë që është e drejtë, as hyn në një rrugë që është e sheshtë. Hyn në një rrugë që është si ato shtigjet gjarpëruse që herë shkojnë lartë, herë shkojnë poshtë, herë ndërpriten nga pengesa, herë bëjnë të rëshqitshme, herë të bëjnë thuash më mirë të kthehem. Dhe ajo që ti konsideron të drejtë në raport me veten duke parë të tjerët është një e drejtë të cilës vetëm ti mund t'ja nxjerrësh dukjen nëse ke forcën t'i rezistosh asaj rrugës gjerpërus. Nuk ka një vlerësim objektiv të mundshëm dhe edhe vetë zgjedhja, edhe vetë vota ka brenda dhe një dozë emocioni, subjektiviteti, rrethanash që bëjnë që dikush në moment të caktuar të shihet dhe të vlerësohet më shumë, dikush tjetër të shihet dhe vlerësohet më pak. Por ama kjo është njëkohësisht një rrugë për guximtarët. Dhe unë jam mbi të gjitha mirënjohës për ju që spari trokistin dhe në Partisë Socialiste. Dhe ju e dini më mirë se unë, parësi se që mund të mendojnë, dhe që mund të pare gjykojnë, apo gjykojnë ata që ju shohin nga larkë sot, zë ju shohin nga larkë nesër, që ju nuk keni aplikuar me ndihmën e dikujt apo sepse keni një mbiemër të njohur apo sepse keni një lidhje domosdoshmërisht etj. Mund të ketë dhe nga ata, është normale. Por keni aplikuar duke besuar që hajde ta provojmë. Me siguri shumë ndër ju janë ende këtu ulur me idenë që kjo është lojë. Dhe që në fund fare juve mund të ndjeheni si të përdorur për një shfaqje propagandë që ja po mbledhin të rinjt, po japin mundësi të rinjve etj. Në fund fare duke qenë se shumica juaj nuk do t'ja dalin dot sepse e tha Bora, ne sot me 470 aplikantë kemi praktikisht 3 parlamente vetëm me ju. Ndërkohë që në listën e Partisë Socialiste do të jenë 140 plus edhe një numër tjetër mbi që i përket pjesës së mbyllur të listës, pra në totalin e vet skuadra është më pak se sa 200 persona. Ndërkohë që lojtarë që duan të futen në fushë tani më janë 1000. Kjo është gara.